dej sot, ti nuk e gëzon respektin tim, baba Jazis. Sot imi armiq. Sot nuk t'kom mejk. Kajt mua betet, sot shëndrohen në armiqësi. Po t'u t'na kjo katunari i kolo mejt, mës përna bërë në skandal. Jemi t'gatëshëm për pasoja. Jo, bak. Shor rrugën vajza ime. Prejshtajne, unë në... Prejshtot, se du të me fursi Prishtinës. Prejshtot, ti nuk e gëzën respektin tim, baba Jazis. Prejshtot, e deri ditën e gjykimit, baba Jazis. Nuk prejshtot, o të dukt. Vetëm sot. Po se u habita, dhe sot. Ti nuk e gëzën respektin tim, edhe sot kena mi mujt, kena mi qpuz, gjorë zero. Okej. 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 U sos. Dhe gjo, me kja në tonë të kote kije. To i gjoki tje katetova. Të kote bujsh tifo për Prishtinën. Ama zemre në kije me tetova në kije taj. Kur? Kur? Kusht tha? O e vërtet? Po, së është e vërtet? Kurra s'ka mu konë me vërtet. Unë jem plis edhe gjithë mund t'i maspari nuk e din. Qka du me thonë plis? Kjem! Në gjyrat e luftës pregatit ti. Me njëherë, bab! Ako pa loja, joa? Ajo e tja! God gjan i far tifoz i futbolit jam. Kus ka loj?